zonja ministre mbrojtjes e Republikës Shqipërisë, Turpoja Anderit, me rastin e nisjes mision kontingjentit par, ndodhet të arrestuar. Komandanti i Turpojës Anderit, Toger Bollu. Ushtar, nën oficer dhe oficer, me rastin e nisjes së kontingjentit EOD për Letoni, ju përshëndes. Shëndet pasojni! Kush është burra, nuk fiksohe, mërëndes, po të si një dëshmon. E lufte veqa i gërgojnë, është një kumë të më pas antarësimit në NATO, koncepti i mbrojtjes kolektive ka evoluar perceptimin ton për mbrojtjen. Pasi tashmë, kufit e çdo aleati janë edhe kufit tan, të cilët mishërojnë vlerat e lirisë dhe demokracisë. Në këtë kuadër, këta djem do të nisen sot si pjesë e forcës së përparuar të aleancës për të kontribuar në mbrojtjen dhe parandalimin dhe aq më shumë garantimin e sigurisë së vendeve aleate të NATO-s në Europën lindore. Kontributi vendit ton në rritjen e prezencës forcave në kufit lindor të aleancës, apo, si që quhet në gjuhën e NATO-s, në Enhanced Forward Presence, tregon përgjegjshmërinë dhe seriozitetin e qeverisë, Ministrisë Mbrojtjes dhe forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë për mbajtjen e barrës që i takon brenda aleancës, si dhe për kushtimit për përmbushjen e detyrimeve në kuadër të angazhimeve tona në raport me shtetet aleate, siç dhe kemi rënë dakord në samitin e Varshavës. Për të arritur deri në këtë ditë, është patjetër shpenzuar kohë, janë shpenzuar energji dhe burime për të modernizuar pajisjet, intensifikuar stërvitjen dhe përmirësuar aftësitë fizike dhe operacionale. Meritat i takojnë djersës, mundit dhe sakrificave tuaja gjatë përgatitjes dhe stërvitjeve brenda dhe jashtë vendit me aleatët dhe partnerët tanë. Jam e sigur se ky angazhim do të shërbej për të rritur aftësit ndërvepruse dhe bashkëpunuse, duke aplikuar procedurat standarte të aleancës. Njëkohësisht, ju do të demonstroni zotësit tashmë të spikatura eksperiencën e vëjër të praktikave tuaja më të mira. Катерну Коля зовем. Я шуме. Си дука джаджик шуме.